Apple ka hequr një nga aplikacionet më të njohura të Kuranit në botë, në Kinë, pas një kërkesë nga zyrtarët. Kurani me Xhid është disponueshëm të gjithë botën e App Store dhe ka gati 150.000 komente. Përdoret nga miliona musliman. Fshirja e aplikacionit u vure për herë të parë nga Apple Censorship, një faqe në internet që monitoron aplikacionet në App Store dhe Apple në nivel global. Në një deklarat nga kryuësi i aplikacionit, kompania tha se si pas Apple aplikacioni ynë, Quran Magic, është hequr nga dyqani i aplikacioneve në Kinë, sepse përfshin përmbajtje që kërkon dokumentacion shtesë nga autoritetet kineze. Ndryshe qeveria kineze nuk është përgjigjur kërkesës së BBC për koment.